Autoritetet në Spanjë kanë arrestuar 8 persona pasi 2 oficerë të gardës civile mbetën të vrarë dhe 2 të tjerë të plagosur, kur varka e tyre e patrullimit u godit nga një tjetër varkë shpejtësisë lartë, që dyshohet se drejtohej nga trafikantë droge. Ngjarja ndodhi në portin jugor të Barbates. Zona e bregut jugor të Spanjës ka regjistruar në vitet e fundit një rritje të përplasjeve të dhunshme mes policisë dhe trafikantëve, të cilët eksportojnë drogën nga Afrika e Veriut. Garda civile që patrullon portet, akset rrugore dhe kufit e vendit iberik ka deklaruar se 2 nga pasagjerët që ndodheshin në varkën e trafikantëve janë arrestuar, bashkë me 3 të tjerë që ishin arratisur dhe 3 persona që prisnin në tokë. Ndërkohë, një nga 2 oficerët e plagosur vazhdon të qëndrojnë në spital, por është jashtë rrezikut për jetën. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez u bëri ngushëllimet e tij familjarëve të viktimave, që pas vdekjes u dekoruan me kryqin e artë të gardës civile për merita të veçanta në kryerjen e detyrës. Ngjarja e rëndë që ka vënë edhe një herë në dukje shkallën e dhunës në rajonin Campo të Gibraltarit dhe rrethina, shkaktoi reagimin e ashpër të sindikatës së oficerëve. Ajo i bëri thirrje ministrit të Brendshëm të Spanjës Fernando Grande Marlaska, që t'i jap menjëherë dorëheqjen, duke akuzuar se nuk është personi i përshtatshëm për mbajtjen e postit.